Shikues nervuar ju përshëndes, do të jemi së bashku me disa lajme të cilat lidhen me aktualitetin në Kosovë dhe në Serbi. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić po balancon me këmbgulje ruajtjen e lidhjeve me Rusinë, Kinën dhe Perëndimin, teksa në të njëjtën kohë po konsolidon pushtetin në skenën e brendshme politike. Megjithatë, kjo lojë me shumë letra mund t'i dalë aty prehundësh nëse luan tepër. Ivan Krastev, i cili kryeson qendrën për strategjit liberale në Sofje dhe bashkëpunëtori i përhershëm në Institutin për Shkenca Humane në Vjenë, tha për Radio Europa e Lirë se marrëveshja me Francën nuk është thjesht komerciale, por nuk është as e thjesht thjesht në anën e një rrëspal një herë për gjithmonë. Vučić nuk ka origjinën e një demokrati perëndimor. Në fund të viteve 90 ai ishte ministri i informacionit në qeverinë e Serbisë, gjatë viteve të fundit të regjimit të Slobodan Miloševićit. Gjithashtu ai ishte zyrtari i lartë i partisë ultranacionaliste radikale serbe, nga e cila u distancua në vitin 2008. Ndërsa Miloševiću u perceptua ndërkombëtarisht si një paria dhe kasap ballkanik për shkak të rolit të tij në luftrat jugosllave të viteve 90, Vučić është kryesisht bashkëpunues në skenën botërore dhe BE-ja dhe SBA-ja e trajtojnë atë si një aktor të domosdoshëm dhe kyç për stabilitetin në Ballkan. Rruga e tretë e nivelit ndërkombëtar ka qenë gjithmonë pjesë e ADN-së së Jugosllavisë edhe të Serbisë. Serbia megjithatë nuk është aq e fortë sa Jugosllavia dikur. Edhe kjo do të thotë se politika e Vučićit kërkon fleksibilitet më të madh dhe përshtatje të vazhdueshme. Vučić është i aftë të bëjë marrëveshje me partnerët ndërkombëtar të Serbisë, duke u siguruar që të jap diçka të gjithë palëve të interesuara, por më rëndësishmja të mos jap gjithçka askujt. Marrëdhëniet e Serbisë me Rusinë, ndonse komplekse dhe të rënduara nga historia, ndjekin politikë të ngjashme të Vučićit. Të dy kombet slave janë historikisht dhe shpirtërisht afër dhe Serbia mbështetet diplomatikisht e Rusia. Për shembull, për bllokimin e pranimit të Kosovës në OKB. Megjithatë, Vučić po përpiqet të mbajë distancë nga Rusia në situata të caktuara, deklaroi Ivan Krastev.